Saçın me çka me ngu e lojme tash more. No. Mirë ditë vas. Mirë ditë. Kjo është një ushtar i fortë, ka diçka të teme punë, më tha. Kena me dalë. Pa. Ti je? Se feri, a? Anglisht, hello. Unë është me i thonë. Hello. Se feri. Se feri qani të zaki gjeki qanit. Urnoni, qka tho? Që shë puna? I don't have a gang. Zoti se feri. Pa. Këfori, dhe thot, e din që ju keni një armë. Po. Edhe ky ka ardhur për me dorzu sepse është aksioni për mbledhjen e armëve. Kështu që tu kisha lut nëse ke armën dorzoje. Çore, por mos më ikta me kontrolluar me sen me tipetën tash. Çu shpe bojnë këta? Unë armën nuk kam, atë zotni kallzoj këtinoj. Mm-hmm. Unë armët... I ke dërzu? Jasë kom dërzu armët, sepse më vyvejnë armët, se këj pisë jetu ma hongër me gjënë që 2-3 herë kalëzhej dhe ju s'keni më ndërmarë kur gjë. He doesn't have a gun, you see. Edhe, në hapës, nuk shkaj. Qërë, zotë i seferë, pa? Problemi është kështo. Pa? Këta e dinë që ti e ke armën. O kupton. Edhe ky thjesht nuk po beson. Po ky po më thot që më thon ty që duhet më dorzu armën. Përndryshe nuk ka zgjidhje tjetër ose po jini me kontrolluar. Sa ti kërkon? Çish. Për një minutë të thratë ke vinç të bllokojnë. O kupton. Unë po s'ta të luta dhonë vet kallëzova. Por mos më vës problem nesër ti vete. Gjithash. Zarife. Oj Zarife. Hajde, se më po që jazë, dhe më ku është qaj e këbure se e kanë hetu, e ka lejmru e këj qeni, po mi lejmru në orme që është edhe kur janë këmë shkijet edhe tash. Ja, vaun, ha? A, ma sës... A, qërë. Mo se... Shpallin këta terrorist edhe ti. Kallëzaj! Këtinaj, që nëmën të Kosovës demokratike dhe multietnike, unë e kitë këbure, që më ka në më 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 nëtë. Heç më s'ki. Dërëzaj. Më soj, pa të se verë. Nuk... Ja, më të që më s'ma qo. Më të se verë. Që po kështu vërë bëtë se vera, plëtë e ke dhona? A plëtë e ke dhona? Jo... Grue qka e drejë e qimë një mone? A dhe qa? Du të me thirë, ta shkej këthore. Na shkej, na shkej kryet, rëbije. Që i ke bo? Pa shë azotin e të njëri kur gjone nuk i bona. Pa? E që i shkërësite? Zahëron dhe e barutin për dhe minja.